Një deklaratë nga Ana e Arben Taravarit, Ministrit të Shëndetësisë disa ditë më parë, kanë nxitur përplasje verbale mes BDI-së dhe Vlenit. Drejtimi i fjaleve nga Taravari për BDI-n ka qenë myku i BDI-së, fjale e cila bëri që BDI të reagoje para për këtë. Gjatë ditës së mërkurë, BDI përmes një komunikate ka thënë se janë të shokuar nga ofendimet e përditshme të vasaleve nga Vlen, humbësve të zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare, ndaj administratorëve shqiptar në organet e shtetit duke i quajtur ata të mykosur. Më herët Taravari i kishte quajtur byrek mbajtës e byrek blerës të Maqedonasve, ndërsa sot çdo administrator shqiptar qenë ka i mykur. Nuk pas ka kufi poshtrimet që hyzmetqaret e vëmërosën nga Vlen mund t'ja bëjnë shqiptarëve, ka vlerësuar BDI-ja. Pas kësaj gjatë ditës së sotshme koalicioni Vlen ju kundër përgjigj BDI-s duke thënë që myku i BDI-s nuk janë shqiptarët me dinjitet dhe të ndershëm në administrat, por ushtarët e verbuar partijak të cileve nuk ju intereson drejtësia dhe funksionimi i sistemit. Sinonim për mykun e BDI-s është marrëveshja turshme e Gjet Mehmetit me prokurorinë Abaziane për të marrë dënim me kusht për marrje rishveti për lehtësim në procedurës për një person të akuzuar për kontraband me cigare. Sinonim për mykun e BDI-s është të nxjerrësh tre akte juridike për të detyruar sistemin e drejtësisë të ekstradojë një ish luftar të UÇK-s në Serbi para se të shprehet gjykata supreme, vetëm për të shkaktuar tensione dhe për të akuzuar Vlenin. Vlen thekson se sinonim për mykun e BDI-s është paralajmërosh se do të largohesh nga BNVL-ja, gjoja për shkak të diskriminimit të komunave që drejtohen nga kryetarët e tyre, por të mos kesh dinjitet, nderë dhe fytyrë të distancohesh nga Ramiz Merko, pasi dihet mirëfilli se është futur në listën e zezë të SBA-s. Sipas koalicionit Vlen, kjo sjellje destruktive e BDI-s është e njohur nga shumica e shqiptarëve dhe do të ndëshkohet ashpër.